Këto janë raporte publike të Departamentit Amerikan të Shtetit, kur nuk mbesoni mua. A ka dikë që besoni në të vend? A ka dikë në bot që mund të besoni që po, ne jemi të angazhuar për të luftuar këtë fenomen? Unë nuk po them... Unë nuk po them që nuk e kemi që të kuptohemi. Unë nuk po them që nuk e kemi këtë problem. Unë nuk po them që kemi një problem për cilin duhet të ulemi dhe të flasim. Konkretisht. Ta zgjidhim bashkarisht sepse kjo nuk është çështje e PS-s apo e PD-s. E të majtës apo e djathës. Kjo nuk është çështje... Merë me qetësi. Merë me... Dakord. Ju lutem me qetësi. Dakord, merë me qetësi. Dakord. Ju lutem me qetësi. Ju lutem. Dakord, merë me qetësi. Merë me qetësi. Unë nuk fshirem mbas gishtit dhe të bëj sikur s'kam baxhanak. Unë nuk jam nga ata. Unë nuk fus kokën poshtë tavolinës dhe të bëj sikur i ngatroj emri baxhanakut kur dal publik. Unë nuk fshirem mbas gishtit dhe të lejoj tim bir tonelata fishek atje dhe të fshirem pastaj e të them, jo po nuk e dija se s'dija që kisha baxhanak, po jo po i mbirë se kse i ndershëm e smerët në këto punë. Unë nuk e bëj këtë. Ti e bëjë ndaj mos, asë nuk e kurajo të qoresh dhe të flasë shtu. Unë po ju them, kemi një problem. Ne nuk fshihemi pas gishtit. Ka një problem këtë vend që duhet ta zgjidhim. Ne sa po zbulojmë sipërfaqen reale dhe volumin real të këtij problemi në Shqipëri, të cilin e kemi të trashëguar prej kohësh. Ju lutem mbani qetësi, ju lutem. Qetëso. Doni pushim. Doni pushim. Ju lutem mbani qetësi. Dakor, patjetër. Ju lutem mbani qetësinë. Keni folur dhe do të flisni, ju lutem. Nuk keni pse të ndërprisni, ju lutem. Zoti Berisha, ju lutem në parlament. Të respektojmë rregulloren. Ju lutem mban qetësi. Dakor, unë ta kuptoj shqetësimin, vetëm ulu. Unë ta kuptoj shqetësimin, po vetëm ulu. Dakor. Zoti Noka, keni folur dy herë, askush nuk ju ka ndërprerë. Ju lutem. Askush nuk ju ka ndërprerë. Noka, të lutem. Dakord. Atëre ju lutem. Ju lutem 5 minuta pushim, zoti Noka ju tërheq vëmendjen. 5 minuta pushim, qetësoni, ju tërheq vëmendjen. Ju lutem. Keni folur 2 herë. 5 minuta pushim.